Ambasada e Shtetit Bashkuara në Tiranë me mbështetjen e Bashkisë së Sarandës ka dhuruar për pushuesit dhe turistët e shumtë një koncert të përbashkët të grupit California Fit Warmers dhe Alar Band. Koncerti u performua në skenën e ngritur në plazhin Rinia në bulevardin kryesor të qytetit. Grupet muzikore ndodhen në Shqipëri pas interpretimit me rastin e 4 korrikut, festës kombëtare të Amerikës. Përveç qytetarëve të shumë pjesëmarrës në këtë koncert festiv, të ftuar ishin dhe banorët e shtëpisë të moshuarve dhe shtëpisë së fëmijës. Të pranishëm gjithashtu ishin dhe këshilltarë të ambasadës amerikane në Tiranë. Ky aktivitet u bë me rastin e festës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Koncerti zgjati rreth 1 orë dhe më pas festa u zhvendos në një nga lokalet e qytetit Buzdetit në një pritje koktejl.